Përshëndetje të nderuar shikues. Vdiq një gruaj në muajin e 9 të Shtatzanis. Në spitalin rajonal të Ferizajt thanë se pacientja kishte ardhur pa shenja jete. Shkak i vdekjes u tha se kanë qenë problemet e saj me zemër. Ekipi mjekësor u tha se ka tentuar të shpëtoj foshnjën, por që si pasyre kjo ka qenë e pamundur për shkak të komplikimeve kardiake të nënës. Mësohet se kjo ka qenë Shtatzania e 4 e 40 vjeçares, identiteti të cilës nuk u bë i ditur. Një grua shtatzën kanë ruar jetë në orët e para të mëngjesit të sotëm, pasi që shtatzëna u tha se kishte pasur probleme me zemër. Në spitalin rajonal të Ferizajt thonë se pacientja kishte ardhur në emergjencën e spitalit pa shenja jete. Shefi i repartit të ginekologjisë, Bajram Syla, tha se ekipi mjekësor është munduar që ta shpëtoj foshnjën, por si pas ti, kjo ka qenë e pamundur për shkak të komplikimeve kardiake të nënës. Po mbrëm gjatë natës, dhe më thonë një urët e parat më nëgjizit, ka orë një shtatë zonë në emergjensën e spitalit të Ferizaj, pa shenjat jetës, dhe më thonë me një ndalje të rajës të zemës nga shtëpia, dhe mjeku në emergjensë dhe gjithë stafi mjekësor që ka qenë kujdestar janë mundu me shpëtu jetën në nënës, pasi që ka qenë shtatë zonë është ftu edhe ginekologu poshtë me kusur me shqequ për gjendjen e bebës. Dhe me ultrazo kanë po që beba ka rojit zemrës ende, e atër janë mundu në një mënyrë me e shpëtu, nëse s'ka mundësi me shpëtu nënën, s'paku me e shpëtu foshnjën, edhe është bërë intervenimi operator për me nxjerë foshnjën e gjallë, po fatkesisht nuk ka pasën në gjallësa për me mbajt gjallë, kështu që foshnja ka lindur e vdekur. Ginekologu Bajram Syla theksoj se shkaku i vdekjes së pacientës nuk ka qenë drejt për drejt shtatzania. Shtoj se një rast i tillë mund t'i ndodhë çdo kujt, edhe pa qenë fare shtatzën. Problemi që ka ndodhë, dhe më thonë, nuk është problem që ka ndodhë diçka prej shtatzanis, ose diçka që ka ndodhë menda spitalit. Pacientja ka orë me pashenja të jetës që nga shtëpia, dhe më pa rrahjet zemës që nga shtëpia. Një gjendje që mund t'i ndodhë çdo kujt, dhe më thonë, edhe kur një femër apo një moshkull nuk është probleme tjera. Do të thotë kur femra që janë shtatzon, kjo është ka qenë shtatzon, edhe mund të ndodhë një femër që nuk është shtatzon, problemi i njëjtë, edhe atë mund të ndodhë e njëjtë procedurë. Ne jemi munduar me shpëtu foshnjën, atë rast po s'ka pas mundësi, edhe kjo ka qenë diçka. Nuk është për këtë çardhje, po diçka që nganjëherë nuk mundemi të parandalu, jo vetëm këtë rast, por në rastet e tjera. Mësohet se kjo ka qenë shtatzania e 4 të ndjerës 40 vjeçare, identiteti i të cilës nuk është bërë i ditur. Ndrojmë temë në zgjedhjet e parakoshme nacionale të 11 qershorit në komunën e Ferizaj të drejtë vote ka mbi 100.000 qytetar. Ata këtë të drejtë mund të ushtrojnë në 39 qendra votimi, 7 më shumë se në zgjedhjet e fundit. Ky fakt ka bërë që në Komisionin Komunale Zgjedhor po vazhdon me intensitet të shtuar faza e shërbimit votues, në cilin qytetarët e kanë mundësin që t'i verifikojnë qendrat votuese. Që nga nesër bëhet e ditur se do të nisë edhe regjistrimi votuesve me nevoja të veçanta. Hapja e 7 qendrave të reja të votimit në komunën e Ferizajt ka bërë që Komisioni Komunal Zgjedhor gjatë këtyre ditëve të merret kryesisht me shërbimin votues. Qytetarët me këtë rast e kanë mundësinë që deri me datën 28 maj të verifikojnë qendrat e votimit. Siç keni mund të më vërejtur edhe ju në para pak qasësh, kemi pas një floks të theksuar të qytetarëve të cilët në këtë fazë të shërbimit të votuesve kanë shprehur interesimin për ndërmorrjen e veprimeve mosa për me u informu se në cilën qendër votimit e kanë të caktuar me votu dhe është kjo periudhë e shërbimit votues e cila do zgjat prej datës 20 deri në 28. Në këtë periudhë mund të gjithë të interesuarit ta bëjnë verifikimin e qendrës së votimit dhe në rast se nuk janë në qendrën e votimit të caktuar apo të dëshiruar, ata munden përmes disa formave me bën ndrimin e kësaj qendrës së votimit. Një prej forma është forma fizike, të vinë në Komisionin Komunal Zgjedhor dhe këtu përmes aplikacioneve ta bëjnë ndrimin e qendrës së votimit. Forma tjetër është një formë elektronike që mund të bëjnë edhe nga shtëpia tyre, duke aplikuar përmes sistemit online. Fakti se Ferizajt janë shtuar edhe disa qendra votimi, kjo për Komisionin Komunal përbën sfidë në vete. Zyrtarët e këtij komisioni kanë thënë se njëkohësisht po punohet në disa drejtime. Besoj që është sfidë hapja qendra të reja, sidomos në një periudhë kur kemi të bëjmë me zgjedhje të jashtëzakonshme, me afate të themit të afate shumë të shkurta kohore dhe disa aktivitete të fuzionuara, do të thotë mbrëmje ditës
do t'i kemë ndoshta 2-3 aktivitete, është sfide, sfide në vetë mirë, po besoj që do t'i arrim. Kemi bërë veç shpërndarje në këto qendra, një vëmendje të pasashme kemi fokusuar në këto qendra të reja, të cilat i kemi hapur herë parë, kemi bërë shpërndarje në lista preliminare të votuesve, ato janë veç në lokalet e shkollave, të cilat do shërbejnë si qendra votimi, dhe besoj që si që përshqit për interesimit, kanë filluar për këtyre që janë me orë dhe kërkesat e para për ndërimin e qanë zvotime, dhe besaj që me një përkushtim pak më të madhë në do t'ja arrim, edhe besaj që për zgjidhjet e ashme do t'kemi një shtrije shumë të themi solidja po të qanërat votimin, në përse cilin me banim ku ka qanër, ku ka mundësi të votohat. Për me tepër, bëhet e ditës se që nga nesër fillon regjistrimi i persona me aftësi të kufizuar, të cilët kanë nevojë që procesin e votimit ta kryejnë në shtëpi. Mes të kësaj, do të nesër fillon fushota e regjistrimit të persona me nevojë të veçanta, një kategori e veçantë të shoqërisë tonë, e cila do përkujdesje të theksuar, sepse janë njerëz të cilët kanë drejt votimi, mirë po për shkak të pamundësisë për me ardhë me votu, ne jemi detyruar të ndërmarrim format specifike në mënyrë që ti shkohet ati personi me kutit votimit të dera po të konshti strehuar ajë. Do të nesër kemi aktivitetin, nesër fillon e a faza, më rrëndan 2-3 dite do të përfundaj. Ndryshe, mesohet se Komisioni Komunal është në përbërit të plot, është plotësuar me kohë nga përfaqësuesit e subjekteve politike dhe se po punon konform rekomandimeve të Komisionit Qendror Zgjedhor. Në komunën e Ferizaj të drejtë vote kanë mbi 100.000 votues, të cilët këtë drejtë mund ta ushtrojnë në 39 qendra votimi. Është ndarë nga jeta anesteziologu i Spitalit Rajonal të Ferizaj, dr. Sami Spahiu. Në nderim të jetës dhe veprës së tij në Ferizaj u mbajt mbledhje komemorative. Kolegë e miqtanse, humbja e dr. Samiut është një humbje madhe për të gjithë. I ndjeri u varros sot pasdite në varrezat e qytetit të Ferizajt. Pas një betejë të gjatë me një sëmundje të rëndë, sot u nda nga jeta anesteziologu i Spitalit Rajonal të Ferizajt, dr. Sami Spahiu. Në nderim të jetës dhe veprës së tij në Ferizaj u mbajt mbledhje komemorative. Të pranishëm ishin familjar, miq, kolegë e të tjerë që patën fatin të njohin dr. Spahiun. Drejtues të shëndetësisë tha se është vështirë ta bindin veten se ai nuk do të jetë në mesin e tyre, pasi që humbja e tij si një njeri me virtyte të larta është humbje e madhe për të gjithë. Prandaj, në ndarjen e tij nga jeta, Spitali Ferizajt e posaçërisht shëndetësia në përgjithësi humbi njërin nga bashkëpunëtorët e tij më human dhe më të palafshëm. Vepra e dr. Samiut do të jetojë gjatë, ndërsa entuziazmi, profesionalizmi, humanizmi dhe buzëqeshje e ti do të nashërbej si frivëzim në rrugën tonë të tashme patën. Me vdekje në dr. Samiut, qyteti ynë humbi një mjek të daluar. Punëtorët shëndetësor humbi një kolegë të shkëlqyer. Familia humbi njeriu më të dashur. Ndërsa të gjithë së bashku e humbëm një njeri të çmuar që do të mbetët shembull i urtësisë dhe i vlerave të mirëfillta njerëzore. Doktor Samiu ishte njëri i edukuar, profesionist i mirë, shok i dashur, bujor dhe human. Ishte i urtë dhe me virtyte të larta njerëzore, njëri i sakrificës dhe përkushtimit. Vepra dhe puna e tij do të jetë gjatë, ndërka që entuziazmi i tij do të na shërbejë si frymëzim në rrugtimin tonë tashmë pa të. E nga vendja për të, nuk gjej fjalë për të shprehur mbushëllimin për humbjen e shokut tim më të mirë të profesionit dhe jetës. Me fjalë është vështirë pa përshkruajmë veprën dhe personalitetin e dr. Samiut, por këtë edhe shka tha profesor Nehat Pafiu, unë i thema dhe disa fjallë për atë që kemi vënë në Ferizaj, sepse puna dhe vepra të dr. Samiut është shumë kolosale dhe e madhe. Vetëm na që i kemi pas kolegë, mund të kuptojmë dhe të dimë që çfarë mundi dhe sakrifice kemi.
Edhe miqet e afërm të të ndjerit shprehën ngushëllimet e tyre për ndarjen nga jeta të doktor Sami Spahiut. Të pikluar, ata thanë se ishte njeri që më shumë jepte se merrte nga të tjerët. Bile theksuan se ai tregohej i fortë përballë sëmundjes dhe i gatshëm për ta luftuar atë në çdo moment. Me këtë rast, unë dëshiroj të ndoj me ju kujtimin e freskët të para 2 muaj më parë, kur e takova në njerin nga spitalet e Stambullit, derisa po mjekohej, i rrethuar me familjarët e tij. Edhe pse e kupton të plotësisht gjendjen e tij shëndetësore, se mundin që kishte, me priti i buzëqeshur, ndryshe nuk ishte ai, dhe shumë i fort dhe duke me dhenë përshtypjen që nuk do të dorëzohej dot, kishte vendosur të luftonte deri në fund. Në vend se unë ati, atje, ai mua me dha shpresë dhe forcë se do të vazhdojmë së bashku në punë dhe angazhime që na prisin, për të dhënë edhe më shumë për qytetin dhe qytetarin tonë. Të tillë e takova edhe se fundi herë para afro 2 javësh, sërish i buzëqeshur, me moral të lartë dhe me dëshirë të madhe që të më inkurajoj për të ecur tutje. Sot ju hopët një familjar të mrekullueshëm, të nderuar Mandel Bardh, ju hopët sot një koleg të çmuar dhe ekspert në lamin e vetë. Ne si Rotarian hopëm një njeri shumë të mirë. Ndërsa Faruk Guri, kryesuesi i kuvendit komunal të Ferizajt, tha se doktor Sami Spahiu la gjurmë të pashlyeshme dhe do të mbetet i përhershëm kujtimi për të dhe veprën e tij. Ai la gjurmë të pashlyeshme në kujtesën tonë, si anesteziolog, lëmi, ky ende i paplotësuar në komunën tonë si duhet, ai ka dhënë një kontribut të çmueshëm në spitalin e Ferizajt dhe natyrisht edhe në të Prishtinës, që nga vitit 2006 për asnjë ditë nuk ju nda punës nevojave të ndryshme shëndetësore, prandaj do ta kemi vështirë edhe më të tje të plotësojmë këtë boshlek njerëzor, po ashtu edhe profesional. Doktor Samion e kemi parë shpesh gjithmonë aty ku e ka kërkuar nevoja, në vitet e vështira të para luftës, ai gjendej në për ambulancat e improvizuara të emërtuara si Nëna Terezë, në disa pjesë të Ferizajt, pastaj në shkollat e mesme të mjekësisë para nxënësve të kësaj shkolle në shërbim të dijes. E si kuriozim e gjithë kësaj, Samiu gjendet edhe në zonat e luftës, si mjek para 18 vitesh dhe për këtë do të tregojmë respekt të parreshtur. Kontributin e tij nuk do të harroj historia as breza të rinë. Para të pranishmëve, fjallën e morri edhe i biri i të ndjerit, Petrit Spahiu. Tha se dhimbja për humbjen e babait është madhe, por theksoj se e di që miq e kolegë të tjerë të afërm të tij bashkëndjejnë me ta. Në lehon e shëndamë të familjes, ju falenderoj të gjithë për këtë besmore kaq masive. Për neve si familje është një humbje e jashtëzakonshme, por e di që të gjithë kolegët e tij dhe shokët e tij keni bashkëndjerë me neve. Ju falenderoj që komunitetin shëndetësor për pushtetin e papërsyer ndaj babait tuaj, ndaj prindit tuaj, ndaj kolegut tuaj dhe shokut tuaj. Doktor Sami Spahiu punoi në Spitalin Rajonal të Ferizajt nga viti 2006. Profesionin e anesteziologut e ushtroi deri para pak kohësh. I ndjeri u varros sot pas dite në varrezat të qytetit të Ferizajt. E që më tej me të tjera materiale, u shënua 32 vjetori themelimit të shkollës filore Ganimete Tërbeshi në Ferizaj. Drejtues të kësaj shkolle folën për sukseset e sfida cilat po e përqjellin këtë institucion të dijes. U shënua dita e shkollës filore Ganimete Tërbeshi në Ferizaj. Në 32 vjetorin e themelimit të kësaj vatreje të dijes, drejtoresha Zymblyte Berisha tha se pjesë e punës në këtë shkollë janë sfidat, por edhe suksesat. Ajo përmendi një varg projektesh që janë realizuar këtë vit dhe falenderoi institucionet për mbështetjen që kanë dhënë në vazhdimsi. Gjatë këtij viti shkollor u bën mjaft punë të rëndësishme për shkollën,
si lirimi i hapsirave të podrumit të shkollës dhe pastrimi ti nga mbetjet potuajse 30 vjeçare të thëngjillit, hapja e dy puseve të ujit tek shkolla anë dhe paralelja e ndarë, rregullimi i oborit e paralelja e ndarë duke e falëndëruar Haxhi Ram Ramadanit dhe Zotri Isak Begisholit për kontributin e tyre. Dimrin e gjatë dhe të ftoft e kaluam pas një problem, pas ndrimit të kaldas dhe furnizimit me 47 radiator i bërë nga drejtoria arsimit duke ju falemderuar drejtorit të arsimit Zotri Mohamed Halidin. Në periudhën e ndryshimeve të mëdha që po ndodhin në sistemin e arsimit në Republikën e Kosovës, edhe ky vit, si dhe vitet e tjera, ka qenë mjaft sfidues për ne, por me një angazhim dhe përkushtim të mësimdhënësve dhe nxënësve të kësaj shkolle, ne ja dolëm që të kalojmë si është më së miri çdo sfit dhe të tregojmë rezultate të mira në mësimdhënje, suksese në gara të diturisë sportive, e që shumë e rëndësishme të kalojmë një vit të qetë dhe të mbarë shkollor, pasi që veç jemi në përfundim të ti, me një vijë shmëri dhe disiplin të knashme të nxënëse. Në këtë manifestim mori pjesë edhe kryesues i kuvendit komunal të Ferizajt Faruk Guri, ai në një fjalë rasti uroi që nxënësit e kësaj shkolle të arrinë majat e sukseseve. Ju e dini të dashur nxënës edhe profesor, që ne jemi këtu, falë kontributit shekullor të gjithve, do të të brez pas brezi. Falë jemi këtu edhe sakrificës së popullit, falë jemi këtu edhe gjakut i cili qëndron në themelet e këti shteti dhe do të të pafriksuar tani e tutje ne zhvillojmë mësimin. Natyrisht, si nxënës ne presim nga ju dhe natyrisht me kontributin e arsimtarve, profesorve të cilët nga ju do të nxjerrin kuadro, jo vetëm në nivel të komunës son, të qytetit ton, po në nivel edhe të Kosovës, dhe pse mos edhe më lartë, sepse ne kemi përfaqësime, si që dini ju, kemi që të cilët nxënës në përfaqësojnë, si që ka qenë, si që është Majlinda Kelmendi, e kemi edhe Rita Orën, e cila na gëzon me sukseset e saj, e kemi edhe Dua Lipën, dhe shumë sportista tjerë me cilët jemi krenarë. Në këtë datë të shënuar të shkollës, u dha edhe një program kulturo-artistik. E mirënjohje u ndan edhe për mësimdhënës si dhe nxënës të dalluar. Me një dhuratë modeste, nxënësit e shkollës Ganimete Tërbeshi nderuan edhe ushtarët e Kforit Amerikan, të cilët kanë bashkëpunuar me këta nxënës në disa raste. Të ndruar shikues kaq për sonte, Fakte Plusin mund ta ndiqni edhe në rrjetet sociale. Bashkë miru pafshim.